Të gjitha ta fermerë që për arsye të ndryshme nuk kanë mundur të marrin naftën pa taksa që jep shteti, tashmë kanë afat ta marrin deri në 6 mujorin e ardhshëm. Qeveria shtyu këtë afat I cili skadonte në 31 dhjetor, pas shtesës së fondeve që përfitoi Ministria Bujqësisë me aktin normativ. Për gjithë fermerët të cilët janë aktualisht duke marrë disbursimin e fundit të naftës si pjesë e skemës kombëtare, kemi kërkuar një shtyrje për një afat për gjatë 6 muajve të parë të vitit 2024 në mënyrë që disbursimi I naftës të ndodhi me një ritëm më gradual dhe si pas nevojës së përditshme logistike. Në mbledhjen e radhës së qeverisë u vendos edhe ngritja e një task force, e cila do të monitorojë kryesisht zonat turistike me fokus për mirësimin e trajtimit të ujërave të ndotur. Qeveria shqiptare ka vendosur të krijojë një task force të dedikuar për inspektimin dhe kontrollin dhe shëndetësimin e të gjitha subjekteve, të cilat sidomos në zonat më turistike, për të përmirësuar infrastrukturën e trajtimit të ujërave të ndotur që shkarktohen në ujërat larës, që mund të jenë në det, në lumenj apo në liqen, duke pasur parasysh që tashmë strukturat akomoduese, strukturat e shërbimit turistik janë të shtrira kryesisht në këto zona. Ngritja e kësaj strukture ka si qëllim marrjen e masave paraprake ndaj sezonit turistik, I cili për 2024-ën pritet të jetë edhe më I suksesshëm se viti që po mbyllim, shifrat e të cilit kaluan 10 milion turistë.